qef, të çon foto, të çon video të dele, shan e e degjeneron, i nxjerr fotot, i nxjerr video, normal që s'ka dhe Nuk i faj dhe nxjerr, foto. këtu në Amerikë dënohesh me burgim mbi 20 vjet, o vëllai mi nxjerr video. Ore se kam për këto, e kam për këta çunat si ropqima që vajten nxjerrin foto femrash e burr. Ta nxjerr se nxjerrin foto femrash aty Greca, ta them sinqerisht, nuk do të përzi se mos kesh kuptuar dikush, është gabimi më i Po madh kesh që mund ta kuptohet bëj. kush doj, për menimin tim, çdo çun që nxjerr privacinë e i femre, femre private, jo si këto ropqimet që nxjerrun TikToker, se këto janë kurva, janë pjellë ropshe këto që dalin TikTok. Po i çun që nxjerr privacinë e i goce private që është private, për menimin tim është më rracqimi që ekziston në planet. Apo të beson ajo, apo të flet, s'bëhet puna vllai u shave, u vrave, ajo në botë vet, ti në botë tate, shiko punën. Ça ka këtu? Unë këtu me dasht unë me nxjerr foto, nxjerr foto të gjithë Shqipërisë. Edhe pse se kam qi thet ja, këtë e kam qi unë, kot, këtë e kam qi unë, këtë e kam qi unë, di më është budallik. Po, kjo është turp, kjo është turp njerëzor, kjo nuk ka nivel më të ulët në planet. Po shoh familjen. Nuk kam faje më si as gocat, as çunat. Gocat edhe mashtrohen, çunat edhe mashtrojnë. Pastaj gocat edhe mashtrojnë, çunat edhe mashtrohen, po është çik jetë e vështirë më si edhe duhesh me zgjedh. Ngre në Shqipni, ë? Shumë. Po pse shkon me gjetë në një që ka vllezën, bab, nan, i kuqet fytyra me dal jashtë, se lutet. Po, ku, kush e rrun karin, o Mojsi, e diti që e diti Mojsi që në Shqipëri familja është e fundit që e merr vesh të keqen apo se di? Seriozisht. Po rob shtëpi e parë, por familja është e fundit që e merr vesh të keqen në Shqipëri. Mund ta kesh gocën ti kokrrën e kurvës, e di gjithë fshati, e di gjithë fisi, e di gjithë qyteti. Shtëpia e fundit e merr vesh, thotë si goca ime s'ka. Po është Allahu. Po por, burr, familja e merr vesh gjithmonë e fundit e mos i mos bëj sikur se di. Po pse shkon në xhem me man, me gjetë në një që lutet fesë, është shkon në shkollë, mëson. Se ti E djalë kam i vendosur bashkë, Mojsi, e kam vendosur Mojsi me pak shumë nga këto që vishen fes, po kam pa nëpër TikTok që edhe këto të fes dalin i qinë rob me kari ngoje me kështu edhe dalin këto. A i ke pa njerë? Po njëna, e di më po, Në është shami, njëna. Shumë ti me ti shami. pare të pjellin nonës ose më ha kari kur të vija i kia si ki, qa ndryshimi ka? Ajo jati, janë se ka emrin ajo, ëh? Jo jati, jo. Hati. Trageti. Ah, shoja se del kështu me kishte ftuar atë Jozin të pnu, ah, ka nga më mungon shpesh. Jo hati, jo, këtë se ka bë hati, e ka bë i tjetër. Mashallah. Po, këtë gjë, Shami, këtë gjë kështu e ka bë i tjetër. me shami është, ëh? Po, po. Po du të them më si që është u prish Ajo, botë, ore ajo, nuk pretendojmë, ajo, hajde, a di ore si nuk është, pretendojmë të marrim në i gocë që sa ka dalë në shtëpi, ar jo, po të marrim në i gocë që të paktën se njerëz pa gabime s'ka, se ne po bëjmë sikur jena shejtor, se kena qi rob, ç'a s'kena bë. Po të paktën në i gocë që e kupton e di se ç'a është e mira, ç'a është e keqe, të paktën ta ndaj. Se po s'ndau këtë vari karin, pastaj po bëri keqe, po bëri mirë, e kupton ti, do edhe e bën ajo, jo se e bën pa dashje. Po ka Po vllai, fetare më zia, ka më bor nga fshatet edhe nga edhe nga qyteti më bor, që luten e shkojnë në kush shkollë. është ky ore? Ah, thash se ishte zio im. Po s'është. Ka Ha. më bor, ka edhe nga qytet, nga fshati, nga Po më qyteti. si, ja do në 60 sekonda shi e qifsha rob. Ka më bor, se Vajzat e këtë njerëz e folim si këshim. është për të fol. Vajzat e fshatit e Mojsi. Vajzat e fshatit janë trallat, do me thënë, i gocë fshati, po doli qytet, merri gocë nga fshati Lushnjës, kur shkon Lushnja është më kokra kurvës. Marrim i gocë nga Lushnja, nga Fieri, nga Vlora, kur vjen Tiranë, bëhet kokra baxhellës. Të del jashtë Kokra, kontrollit, ha? kokrat e baxhellës, o Mojsi, se të prish jeta këtu. Vjen ajo karja nga Fieri, nga Lushnja, nga Vlora, nga ne vjen Tiranë. Ku ka pa ajo G klasa, dashnori, makina, leku, vjen kjo ropqimja, ua zemra si ça ka bërë kimi. Kush? Y, ça thumi, as ke dalë ky pronari e ti. O, u thot kjo, i duket jeta kësaj si prall. Y, po ky shia rop. Këtu çunat kokrat e ropqimave, kokrat e mashtrusave, gjithë me borxhe, me makina me qera, pa lek, dalin qashtu, qaty, qatje, qashtu, lashi makinë qaty, mora një qaty, po i ki çoj renxhit, marr G klasin aty, e u thot kjo jeta. Bab, mrapa karit kjo. E ngul ky, ngel si pjell ropshe kjo, ngul dhe tjetër e vazhdon vetë avazi, hec babo, dil në për lokale, në për lonxhe, kap njërin, kap tjetrin. Të Të s'ka pa ajo, nuk ka pa. Të i ka të vërteta, pa shah familjen atë çuna. Po s'ka parë më si se kështu është. Vinë me base Florini prej Anglie, prej Amerika, ne ne është Pash Allahun ko, ja shifsha familjen pjellë se unë nuk njoh byll dreqin, se s'du me përmend emra. Pasha këtë natë, më vdek ça të kem shpi, ngjoj gaca në xhiro që më takojnë me udhë, thotë ai shoku jot, thotë ne këte e ban bym. Ai e Moisi mu shifshin rob më rob shimi rri veç me makina me qera, pa makina, ja merr ndonjëherë ta mani xhiro, këto thojnë, y filani kështu kështu, them, po, e them, se s'i them dot as jo se e kam shok. E them kështu, edhe me i them po s'i them dot, po dhe e kuptojnë them shia rob të plak, sa ka si Kjo kyne është e për vërtetë, Tiranë. kjo është e vërtetë, sidomos Sa ta ka si kyne për Tiranë. Ta të anglisë fikin dritën në O ça të anglisë, o plak. Vin rob shima, po mirë, si ça mund të jetë i çun që ndron makinat kot, ka pa ne merr këte sot me G klas, nesër me BMW, pa punë pa gjë. Po i ka kar se me qera jeto i marr, mo na rruni karin. I merr, del dy herë në bllok, tre herë kjo shef. Kjo del e bën një foto me Grecën, një foto me Kozakun, ty, një foto me Nojzin, një foto me Stresin, na bëni kështu. Kot e mashtroni këto fshatare, se këto në Tiranë ju fusin karin n'gojë. Tirancët jua fusin karin n'gojë. Ju mashtroni këto fshatarët. Këto nga Lushnja, nga Fieri, nga Vlora. Unë shoh lushnjarët e mia. Shoh fierakët kur ikin klab në heru, i shoh ata kështu. Sa hyj atje unë e si shoh kështu te karrike. Ha! Sa hyj unë? Po, shfaminin. Ha moj kurva. Ha. Ça do bëni ju? Si, ça do bëni moj? Të të njohin direkt edhe se Pa e tu tall karin o moj si. Pa janë rob shirë. Hajde, hajde foli në njerëz në Fier, në Lushnje. Të rri kështu ajo. Ha, ça ke që shef? Se ta mora karin n'gojë. Gjasme tu të pa me inat, ça ke që shef se të mora karin n'gojë. Si bë si Klevjo, o kar, ça bë si Klevjo, unë se po tregoj si është e vërteta, rrot kari. Duket vetja VIP ty Gres, me mu duk vetja VIP mu, nuk rri as po, në për rrugë. Çon i ri, çona, çon i ri. Nuk rri as nëpër rrugë as. Po zije, po pse nuk shkon mu lut më burr? Ha? Pse nuk ikën mu lut? Aha. Se ti je djalë i mirë, nuk je djalë i keq. E. Pse nuk lutesh o zije mu qetësu pak? Po rregull jam, unë i qetë jam. Jo i qetë, po pse nuk lutesh? Po a di se këto social mediat, po ta them, social mediat janë TikToku, Instagrami, Facebooku, këto që kanë rrjetet sociale të mëdha, siç jemi një ndër në një copë të vogël. Nëse nuk lutesh o zije del fare krejt. Unë jam rregull me si, s'kam ndonjë gjë. Shive më zije, kur lut, edhe unë një herë kështu menosha, menosha se janë krejt kështu, siç tha ti. Edhe unë qatë menim kam pas si tim, ta, ta them drejtë, se nuk të rrej. Po tash që lutesh ti s'menon prapë që është kështu si them unë? Për femrat? Po, ka shumë vajza të mira. Ore, nuk po them unë që s'menoj që ka vajza të mira, re. Po po të them, kjo që po them unë është e vërtetë. Kush tha që s'ka vajza të mira? Jo, jo, unë un them, ta them drejt, unë menosha që ashtu siç të thon ti. Po. Identik. Edhe tani menoj ndryshe, pasha familjen menoj ndryshe. Tani Pse? kam pa vajza këtu që luten, shkojnë në punë, kujdesen, tani një o zija, edhe motra Po ça, keni hap një grup ja ça? Jo, jo, s'kena grup, mo zija, shiko tani. Po ku dolën këto për 2-3 ditë? Po ngjoj, ngjoj. Edhe motra ime o zija, ka me e gjet të dashur. Se të folim tani se s'ka me flet me mu, as motra jote me ty, as motra ime me mu. Ka me gjet një të dashur. Me pas një të dashur, o zija nuk quhet femën e keqe. Femën e keqe quhet kur të ban intriga, pret në besë, ban lojna psikologjike. Rri tu fol me 500 çuna në ditë. Edhe nuk i duket i dashuri si leckë, a kupton? Këto janë femna të këqija, o zija. Unë menosha për, për para një një vjeti, menosha krejt Qështu, si shteti. Ta them drejt. Kam po pse, a sot as menon kështu si them unë? Jo, ka një dy muaj, ka kam pa këtu vajza që janë 10 herë më të mira se mua. Kush po të thotë që s'ka vajza të mira, po këtë që po them unë, apo thu që s'është e vërtetë kjo? Jo, jo e vërtetë është, po ka vajza këtu o vëllai që jo i blen me lek. S'ka bir nëne që t'i blej as me lek. Ore, jo që i blen, jo, jo, po ka vajza që edhe të blejnë, o Mojsi. Po pra, ka edhe që të blejnë. Kush po thotë jo, jam shumë dakord unë. Ka vajza ashtu fetare o zija që shkojnë punë, pasha familjen jam tu ta thënë drejt. Nuk ka bir nane, nja u dhash një çantë me pare me i ble. Ta them drejt. Kam pa, unë nuk them nga 1000 vetë mund të jenë 3, nuk janë krejt. A kupton? Po ka vajza ashtu o zija, se një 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 shosh i ton me pare, vetëm nëse ajo të ndjen shpirtërisht, mund të jesh ti kamikaz i keq, Flokët e shtrembtë, hundën e shtrembtë, si Mojsia, veshët e mëdhej. Edhe qështu o zija, të do re vllai. Të do vetëm Do ty. karin time Mojsi. Po, ti menon që je i ri se nuk të do. Po të do, vllai, njeri dashurohet me ndjenja. A dashurohesh ti me ndjenja ndonjëherë? A, Sem, ça the? A dashurohesh me ndjenja ti? Normal që po, ore, unë jam kar, unë veç da unë s'di kështu fake, unë po rash rash, s'di unë kështu të bëj kot. Dashurohesh, o vllai jam, shiko. Unë me kë njoh dashuri bi. Ti Erges, ti ka ti Erges se më kishe bo bllok i herë mëngjes kur shkrujte ai mesazh tani e hape me më shkruj prap, ik e shkruj në një live tjetër. Shiko Zia, një femën që lutet. Me rob shpije, jo, jo, se ky Po mirë, mor, le të jem unë më i keqi. Një femën që lutet, o Zia. Një femën që lutet, një që ka vlla, bab, nanë, kujdeset për babën e nanën, nja dhash një çantë me pare, nuk ka bir nane që ja ndrron menin. Ka femna që dashurohen me tatuazhe, që ti ke shumë tatuazhe të bukura, do të më të mira se të mia, edhe dashurohet me tatu. Ka një, ka femën që dashurohet me famën, ka dhe femën që dashurohet me makinën. Po kjo s'është dashuri, jo mos i kjo është interes. Po pra, po e ke lidhin me interesin, po këtë po them, pra, po ka femën që të ndjen ty, edhe ti kur nervozohesh, ajo fillon e qan me kokra loti se çatu noti. Ka, vllai. Po ta po. them ka. Po. Ka. Po tra Zoti më çata zia, se Zotit nuk i dihet rruga jote, ti lutu sa dush me gjeti femën mirë pa ta caktu Zoti nuk e gjen dot. Po por, po jam dakord. Jam ka shumë femën, ka femën shtu zia, që të kalon po, që të më rob shtëpia se Moisia është inteligjent, ere, më jo kam thënë dhe në fillim për kokë familjes Moisia është tip që ka dalë shpejt një jetë kështu Moisinë edhe 2 muaj, 3 muaj, shihni kur shkoj Kur të shkoj në xhami ti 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 ashuar ti ti mësoj hoxhën. Më rob shtëpi është tip Po edhe ajo më të noti, ajo me thënë Po por, po s'ka në gjë, o Moisi, po ta them. Se çka, se çka ka hoxha më shumë se Moisia. Pasi, më rob shtëpi ta them tamam e drejt. Asnjë gjë. Asnjë gjë nuk ka kërkush më shumë se mu, vetëm Zoti ka. O Sem, kush është ky Sem? Vetëm Muharremi, kush është Mark Muharremi, o Abu? Nuk e di, ai e di, ai se ka qef ai Semin, se ka qef fame, është një aktor portokallie i Kosovës, po, po ka byth ai Semi të vjet ma thuje mu Mark Muharremi përballë, nëse ka byth ai. Pa leje mos e mos ashtu Semin tash e Moisi, Po, leje. ai, ai, një sekond, ja t'ja shpjegoj, ai ma rënë djekun mas meje, ai dashuru mas meje, vllai dashurohet me këta çunat e ri, Semi? Është i, jo nuk them se është gay, nuk e them unë atë, po ai dashurohet me këta mashkujt, i ndjek nga mbrapa, ai i përndjek, ai është i dënum në Amerikë në tre state, lust and murder. Është në kërkim tani për momentin. Ai nuk ka byth as me dal me ble cigare. Ai është njeri i keq, se burri 62, po po e di ai shumë mirë, e kam tjerë pra ne. Semi është një nga njerëzit. Po mirë, të futje gjëra thuj më tako, pse ike nga hoteli me vrap? Nga njerëz më të pushtetshëm se prince i shive motrën. Tani gjëja tani a do me fol aty ko vllai. Më rëp shtëpi do me fol, po të bëjmë Unë vllai nuk merrem me ata, ai është njeri i smun mendërisht, very dangerous. Njeri që nuk ka besë, nuk ka moral, nuk ka identitet, nuk e di ça burrnia, nuk e di ça fjala, i ngacmon çunat e ri nga mrapa, edhe Po ke ngjan ti e burr, ngjan kozaku ti se kam ul gjenerala ma të mëdhej, ushtarak nga Iraku i kam lënë byth, je ju ka dal bari, edhe ke unë ngel kufur. Ka s'ka mo vllai, unë e kam thirr komunitetin sot mëngjes në Shkup edhe në atje, ai nuk guxon ma që ta përmeni emrin e fesë teme se lun me varrin e babës tem lojna pastaj, me varrin e babës vet lojna këtu në TikTok, ai nuk ja man bytha as ka bole, merr me m'pa ballë për ballë, as ai as një shok i atij se edhe shokë më kanë hik me vrap, kështu që me njerëz që janë femna nuk merrem o vllai, ai te përndjek nga mrapa, kështu i përndjek, ka ra Klevja në burg tani m'vet mu, Unë e kam thirrë komunitetin islamik sot në Shkup edhe në Kosovë, më kanë thanë që ma le mua Moisi mos reago keq e unë do i dëroj edhe i javë ata. Nëse nuk reagojnë ata, reagon Moisia keq. Pastaj e di edhe ai lepër, se ai është lepër edhe intrigaxhi, burri që është 60 vjeç nuk ndjek nga mrapa, s'ndjek as ty as mu, ne jena çuna të ri, shkon e ndjek moshatarët e vet, ai është përndjekës, Ka lënë 15 milion dollar me u bo i famshëm ka 100 veta në live s'e njeh kërkush populli shqiptar nuk është budall e di edhe ai i ka harxhu lekë krejt për kurva edhe për këto rrozbijet e tiktokut ka ngel pa pare nuk di ça me ba si gja është zullumqar it's over jeta e tij it's over edhe ai ke unë vetëm me lu njonin top kaq kaq është muhabeti jonë aty grece. E nimoftë Allahu ne pafsha unë njëherë ata më sy. Unë i kam shku ke hoteli, kam marrë Petrit Lokun, e më ka thënë, o Mojsi e kam Ara, Mojsi, e gjezu. po le këto muhabet Shau me tash, nënë e, Alex Vishën, e ka pa dhe Alex Visha, shau edhe do tjerë, edhe më tha ta ka boj intrigën Alex Visha, i kam gjezume, më tha mu amanet hik se s'kam gja me ty. E iga unë, sa iga unë shau prap. Se burrat Po pa le, njerë Mojsi, shajnë në vari vend, lesh, edhe po, bojnë burr. që gja O tjetër. Mojsi, Tani, ti dile fol sa dush, fenë teme nuk ka birë nane si ja pres gjuhën gërshon. Nuk ka birë nane që e prek. A Unë do më gjosh, e o, kam Mojsi? respektu fenë muslimane ati grece, ata në gjështë ti ata njerëz të A do më tuja gjosh, ore? E kam, rez, e kam respektu që ditën e parë që kam hy këtu, e kam respektu. Kush?